Drejtuaj si ri prokurorisë posaçme që do të zëvendësojë Arben Krajën në krye të institucionit pritet të zgjidhet brenda 45 ditëve të ardhshme. Thirrje se këshillit të lartë të prokurorisë për të kandiduar për postin e drejtuesit të SPAK. Deri tani janë përgjigjur 3 prokurorë që janë aktualisht pjesë e këtij institucioni. I pari që dorëzoi kandidaturën ishte prokurori Adnan Xholi, i cili ka një eksperiencë të mëparshme në drejtimin për disa muaj edhe të ish prokurorisë së krimeve të rënda. Kandidati i dytë në radhë sipas datës së regjistrimit ishte Edvin Kondili, i cili ka qenë më parë prokurori krimeve të rënda, ndërsa pas zgjedhjes në prokurorinë e posaçme ka mbajtur postin e drejtuesit të linjës antikorrupsion. Në garë është regjistruar dhe prokurori Altin Dumani, i cili është aktualisht dhe zëvendësdrejtuesi SPAK dhe njëkohësisht edhe kreu i strukturës të luftës kundër krimit të organizuar. Dumani ka qenë më herët edhe prokuror apelit dhe drejtuesi Task Force Antikorrupsion në prokurorinë e Tiranës. Afati për dorëzimin e kandidaturave është përcaktuar mes data e 2 nëntorit, ndërsa kreu i ri do të zgjidhet nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë në mesin e dhjetorit. Pas dorëzimit të kandidaturave, Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të verifikojë dosjet e kandidatëve për të parë nëse ka apo jo pengesa ligjore që nuk e lejojnë kandidimin. Më pas pritet që kandidatët të paraqiten në një seancë ku do të prezantojnë programet e tyre dhe do të jetë vota e KLP-s, ajo që do të përzgjedh drejtuesin e ri të prokurorisë së posaçme. Kryeprokurori aktual i SPAK Arben Kraja, të cilit i mbaron mandati si drejtues në datën 18 dhjetor, do të vijojë detyrën si prokurori thjesht i SPAK dhe për 6 vjet të tjera deri në përfundimin e afatit 9 vjeçar.